Ekzistojnë tre arsye pse Spider-Man i Marvelit është fantastik. Së pari, ai ofron një shans për një formë shpagimi nga ana e Sony, pasi filmat Amazing Spider-Man dolën të jenë jo dhe aq amazing. Së dyti, që kur Batman Arkham Knight solli atë ekskluzivitet të pabesueshëm, ne na mungonte një lojë me një superhero. Së treti dhe më e rëndësishmja, nuk ka pasur një lojë të hajrit Spider-Man që nga ajo e 2004-s, Spider-Man 2 dhe ky është Scream. Pra, është një gjë e mirë atëherë që Spider-Man i Marvel është rikthim spektakular për fshinjin tonë miqësor Spider-Man. Ajo që do të kuptoni më një herë është thjesht se sa kinematik është. Skena dinamike ndjekin vazhdimisht gameplay-in e lojës, duke e kombinuar këtë me disa nga lëvizjet më të rrjedhshme dhe ekspresive që keni parë në këtë gjenerat, dhe të gjitha këto sillin një ndjesi e cila të bën me të vërtetë që të ndjeni si Spider-Man. Nëse kishit dyshime, atëherë po. Spider-Man Marvel është modeluar shumë afër me frameworkun që Rocksteady themeloi në Arkham City dhe Ubisoft me Assassin's Creed. Ju eksploroni një botë relativisht të madhe e cila është plot me collectibles dhe side quests, duke përplasur çdo gjë në rrugën tuaj për të marrë gadgets të reja dhe përmirësime. Gjithashtu, ka dhe kulla që duhet të vizitosh për të zbllokuar shumë harta dhe bazat e armikut për të shkatëruar. Zhvilluesi Insomnia Games, për fat të mirë, ka nisur mbretërimin me këtë lojë, edhe pse ka shumë për të bërë, ata për momentin janë në pozita të mira. Kjo është pjesërisht për faktin që ju e zhbllokoni këtë përmbajtje shtesë, ndërkohë që ju mbaroni misionet e story mode dhe se loja rregullisht ju inkurajon të shkoni dhe të bëni gjëra opsionale midis misioneve kyçe. Gjithashtu, kjo ju ndihmon pasi është një lojë zbavitse për të luajtur. Lëkundja është lumturi më vete dhe ajo vazhdon të përmirësohet teksa loja zhvillohet. Shtypni dhe mbani R2 ndërkohë që jeni në ajër dhe Spidey do të hedhë rjetën në sipërfaqen më të afërt dhe do të aktivizoni atë. Shtypni X në lartësinë e swingut tuaj dhe Spidey do të fluturojë në ajër duke marrë rrugë. Vendosni një ritëm të përshtatshëm për ju dhe do të shihni të gjithë New Yorkun për vetëm disa sekonda, duke u rrëzuar në mure dhe duke vrapuar në përndërtesa. Ti ndjesh kaq mirë të jesh Spider-Man. Seriozisht, komplimenti më i madh që ne mund të ofrojmë është që pavarësisht bllokimit të fast travel, në një moment në lojë ne nuk e kemi përdorur kurrë atë. Ne nuk duam të humbasim një mundësi tjetër për të eksploruar shtrirjen urbane të New Yorkut nga rjetat e Spidey-t. Scabs janë pa e shef me lëvizjet e Spidey-t, të cilat bëhen më të larmishme teksa avanconi në lojë. Ka vetëm kaq opsione në dispozicionin tuaj, nga goditjet e thjeshta në fytyrë deri tek një shumë lëshmëri të pajisjeve me të cilat mund të sulmoni armiqt tuaj. Spider Sense është përdorur siç duhet gjithashtu, për të paralajmëruar Spider-Man kur një sulm po afrohet dhe me një tap të lehtë e të thjeshtë të rrethit, ju mund të shmangni sulmin e panjohur. Prisni deri në sekondin e fundit për të goditur kundërshtarin në fytyrë, duke çuar në një sër lëvizjes që do të ndjekin atë goditje. Ndërkohë që lufta është padyshim argëtuese, sfiduese dhe plot emocione, ajo kur nuk ka lartësinë e ekskluzivitetit të Arkham, pavarësisht përdorimit të njëjtit framework. Shmangja e thjesht nuk ndihet si një kundërshtim i befasishëm, por ne e vlerësojmë se si ajo drejton për më shumë opsione luftarake. Ajo bëhet pak më e tregullt më vonë, me armiq që ju sulmojnë në mënyra të ndryshme. Ju do të qëlloni, do të merrni granata dhe do të luftoni me armiqt, duke përdorur mburoja dhe armë të ndryshme. Çdo lloj armiku kërkon një qasje të ndryshme, duke ju detyruar të keni përparësinë në fluturim për të kundërvënë armikut më të rrezikshëm. Dhe po, ai e zgjidh problemin e Arkham dhe Assassin's Creed duke qenë një prekje shumë e lehtë, por ka raste kur ai ndjehet shumë kaotike për të përballuar dhe kjo është kur ju humni deri diku kënaqësinë të qenit Spider-Man. Ajo që na shokon është se sa i madh është komploti dhe shfaqjet individuale të heroive tanë të preferuar dhe villains. Peter Parker dhe Spider-Man janë magjepsës, të kompletuar me të gjitha dramat 20-vjeçare, stilet e mbret dhe gjithçka që prisni. Ndjehesh pak çuditshëm kur e vendos veten në vend të një superheroi, por disa herë na pëlqen të ndërrojmë. Kasti mbështetës është po aq i madh edhe pse nuk mund të themi shumë gjëra të tjera pa bërë ndonjë spoiler, kështu si padashje. E keni parasysh ju. Mjafton të thuash, nëse je fan si vërtet i Spider-Man, do të jesh në parajsën e Spidey. Ky është universi comic book-ut, megjithatë ende ndjehet i panjohur pa marrë parasysh se si e keni hasur Spider-Manin deri në këtë pikë. Rezultati? Ky është thjesht një nga versionet më të mira të Spider-Man të parë jashtë komikëve. Po, e tham.
çfarë nuk është dashje mirë, megjithatë, janë seksionet e shpeshta stealth që nuk paraqisin Spider-Man. Përveç nesh që distancohemi kundër këtyre sekuencave irrituese në shumë lojra të tjera, Insomniac e kanë konsideruar si një ide të mirë për të përfshirë disa prej tyre në gameplay. Kështu që ju shkoni nga një pikë fluide me veprim të pandaluar në mënyrë efektive në një stimulator stealth, në të cilën dështimi rezulton në një lojë të modës së vjetër. Është po aq fantastike sa të shtingëllon. Duke dalë në mbrojtje të Insomniac, të cilët ndihmojnë për të kuptuar se sa i superfuqishëm është Spider-Man në krahasim me një qytetar të zakonshëm, por duke përdorur shumë shpesh dhe gjithmonë të njëjtën gjë. Ka një seksion të veçantë ku duket me të vërtetë, dhe nëse do të ishte lënë me kaq, nuk do të kishim asnjë ankesë. Do të ishte një moment i veçantë në vend të një bezdie të vazhdueshme. Ndërkohë që jemi në temën e kritikave, le të flasim për performancën. Spider-Man mban 30 frame per second të qëndrueshme dhe kjo nuk ka devijuar as pak në gameplay-in ton. Ne ka stile e vendosëm atë në për disa situata shumë të vështira, nga lëkundje në për qytete në një ritëm alarmues në mposhtje në një bande keqbërësisht në një festival shpërtimesh. Nuk humbi as edhe një frame. Kjo është një mrekulli teknike, edhe pse teston pritshmërit tona, si deri këtu mund të shkojë një lojë e PS4, ashtu si God of War bëri më parë gjatë këtij viti. Përfundimisht, Spider-Man i Marvel duhet blerë pa tjetër, sepse pavarësisht se si ndjeheni për zvaranikun ton të mureve, kjo është vetëm një lojë e pazakont për të luajtur dhe është po aq e mirë. Ashtu si në lojat e Arkham për Batmanin, kjo gjë siguron versionin përfundimtar të univers Spider-Man jashtë komikëve dhe na lë të dëshirojmë për të eksploruar më shumë se një videolojë të dy të pashmangshme. Lëkundja me rjeta është lumturi. Lufta është targëtim fantastik dhe përmbajtja ekstra dhe collectibles janë të ndryshme. Por më tepër, komplotet dhe personazhet janë një surprizë e papritur me disa shfaqje fantastike që janë vërtet duke na prekur. Spider-Man i Marvel është një nga lojrat më të mira të 2018-s deri tani, dhe çdo pronari PS4 do të ndihet krenar për ta zotëruar si pjesë të listës së tyre. Faleminderit që na dëgjuat dhe për reviews të tjera, si dhe për lajmet e fundit mbi gaming, na ndiqni në mediat tona sociale, si dhe na bëni like dhe subscribe në faqen tonë të YouTube-it. Deri atëherë, game on.